Të nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus, përsëri jam nga Tirana, mbas emisionit fundit, me dëshirën për të rikthyer prapë në sezonin tjetër. Ç'po ngjet në SBA? Dikur ka qenë një film, Twilight Zone. Batuta e parë, ju po hyni në një dimension tjetër. Kjo po ngjet në SBA, kështu thot Bill O'Reilly. Jemi në një dimension tjetër sepse nuk po kuptojnë se çfarë po ndodh. Presidenti Biden, në takim me presidentin e Izraelit, mban një kartë, nuk mban mend as emrin, as qytetet, ose tek takimi në Vilnius për NATO-n, tha që Rusia ka pushtuar Irakun, pa lidhje. Por nuk është vetëm kjo. Trump, nga ana tjetër, thot që është gjetur kokainë në shtëpinë e bardhë dhe ndaj Biden flet për qartë. Nuk mbante mend që ka qenë në Irlandë vizitë dhe një fëmijë 10 vjeçar ja tha gjatë një takimi që kishte në shtëpinë e bardhë. Zëvendës presidenti amerikane, Kamala Harris, ka një nivel ende më të ulët, ku thotë që Zvicra është një vend i vogël në Europë dhe ka afër një vend të madh si Gjermania. Më larg nuk shkon as Pence, zëvendës presidenti, i cili duke dashur të shpjegojë se çfarë ka ndodhur në Ukrainë, thotë që Rusia është një vend i madh në Evropë dhe ka pushtuar një vend vogël që quhet Ukrainë. Nga kampi tjetër, kandidati Robert Kennedy Jr., i birit famshëm Robert Kennedy, thotë që Gjermania naziste ka qenë më mirë se sa Amerika sot, sepse në atë kohë kishe një vend si Zvicra ku mund të arratisësh, kurse me Covid, Amerikanët nuk kishin ku të shkonin. Dhe ai thotë që Covid u shpik për të vdekur racën e bardhë, por jo që futët hebrejt dhe kinezët. Reagimi ka qenë shumë i madh, i minjëhershëm nga media, nga partia e tij. Ndërkohë që kongresmeni Taylor Greene vazhdon me teoritë konspirative dhe thotë që Gestapo është në Kongresin Amerikan. Pra jemi në Twilight Zone. Dhe kulmi arrin me presidentin Biden që duket që nuk e ka takimin real me realitetin, po jeton në një realitet tjetër. Në intervistën që pata me ambasadorin Bolton, të plotë të jap në Fokus TV në Amerikë, disa pjesë edhe këtu, ajo që më bëri përshtypje tha që Biden nuk do të garojë përsëri për president dhe ka mundësi që nga vjeshtat të deklarojë të tërhiqet. Kjo do t'i bënte mirë republikanëve, të cilët mund zgjedhin një kandidat me moshë 3. Sipas ambasadorit Bolton, rreth 70% amerikanëve nuk duan të ripërsëritet 2020 përplasje Biden-Trump. Me akuzat e mëdha ndaj ish presidentit Trump, duket se do të kemi akuzë edhe për 6 janarin, duket se pozicioni i tij do të jetë shumë i vështirë, por pollet tregojnë që ai nuk ka rënë asnjë përqind tek republikanët dhe duket se do të jetë fitues tek primaret. Natyrisht që të kesh shanse mundësi të fitosh si president, duhet kesh miliona dollar në dispozicion. Dikur ka thënë senatori McCain që unë që të zgjidhem senator duhet që të kem rreth 60 milion dollar në dispozicion për fushat, po flas për vitin 97 kur e kam takuar McCain, dhe kjo i bie në raport që çdo ditë unë duhet të kem 20.000 dollar donation. Në qoftë se nuk i realizon çdo ditë ka probleme. Ndaj orët e para të mesditës të një senatori dhe një kongresmeni në të së shumti shpenzojnë në mbledhjen e donacioneve. Dhe lobistët, që janë rreth 2000 në Washington, janë ata që hedhin miliona dollar, sidomos për vendet vogla si Shqipëria, Kosova, që pagojnë nga këto lobistë për të pasur akses, për të blerë disa foto dhe për të sensibilizuar sadopak politikën amerikane. Bolton përpara 2 javësh më tha që mos largoni vëmendjen amerikane nga Kosova dhe nga Shqipëria dhe mos informoni vetëm Departamentin Amerikan të Shtetit, por dhe korridoret e tjera të pushtetit, Kongresin, Senatin, Këshillin e Sigurisë Kombëtare, informoni për gjendjen reale të politikës në Shqipëri. Ai më pranoi që Sorosi ka ndikuar shumë, është një realitet tjetër dhe ka ndikim pa diskutim në shtëpinë e bardhë.
Duket që Bideni ka mbledhur donacione më shumë se Trump dhe DeSantis. Natyrisht, presidenti që është në shtëpinë e bardhë e ka këtë mundësi. Dhe ata që paguajnë më shumë janë Wall Street, pa diskutim. Një qytetar amerikan, po marr rastin tim, me ligj më lejohet të bëj donacion $12,500 për një kandidat. Trumpin ose Biden. Si çift, pra $25,000. Këto nuk mjaftojnë. Mënyra për të dhënë donacionet me miliona dollar bëhet për PAC dhe Super PAC. Aksioni, komiteti i aksionit politik është PAC dhe Super PAC është komiteti i aksionit politik super i madh. Kanë 50 milion, 60 milion dollar. Këto nuk japin nga $12,000, por kalojnë me loophole, që thonë ata. Njëri prej tyre, për shembull, është ambasadori Bolton. Super PAC i tij shkon nga 50 milion deri në $150 milion. Dhe Boltoni, në këtë mënyrë, është një lojtar i fortë për konservatorizmin amerikan, duke mbështetur congressman, congresswoman, senator, kandidat të cilët sipas mendimit ti do të kenë vëmendje më të madhe në teoritë konservatore, por dhe rëndësinë e sigurisë kombëtare. Dhe në përgjithësi, kandidatët e mbështetur nga ai kanë qenë fitues. Trump, i cili ka marrë donacione, më shumë i shpenzon me probleme gjyqësore dhe nuk para mbështet me para kandidat ndryshëm. Por dy zgjedhjet e fundit, presidenciale, por dhe në midterm, kandidatët që u mbështetën nga Trump humbën. Kjo dëmton partinë republikane dhe konservatore. Dhe ky është problemi me republikanët, që i druhen që në qoftë se Trump, që ka shumë gjasa të fitojë primaret, do të krijojë këtë problem. Jo vetëm që republikanët nuk do të marrin dot shtëpinë e bardhë, unë mendoj personalisht që Trump fiton, por në Kongres dhe në Senat do të bjerë numri i republikanëve. Kongresi kontrollohet me pak, në përgjithësi Kongresi lëviz, është zgjuarësia atyre që kanë bërë kushtetutën. Në Senat ata prisnin që Mitch McConnell të kthehej përsëri. Në qoftë se nuk kthehet, ky është problem i madh për Amerikën, Amerikë e dobët, jo vetëm me Biden, me administratën që është vazhdim i administratës Obamës. Votuar marrëveshjen e vitit 2015, duke dhunuar në mënyrë të përsëritshme, dhe kthimit e marrëveshja është gabim. Ishit ju, Pompeo, Pence, vetëm republikan, tregon kjo diçka? Ishin edhe disa demokratë. Ishte një letër bipartizane e përbashkët që Kongresi solli në takimin e Parisit, dhe Kongresi me shumicë kaloi një rezolucion dhe Irani frikson Shqipërinë. Base prej luftës në Ukrainë, kjo çështja e sulmit kibernetik ndaj një vendi të NATO-s nuk meritoi një përgjigje të NATO-s. Ne e lam Shqipërinë bajt. So here are some of the fat cats that are donating big money to Joe Biden to see him get reelected. The biggest is Jeffrey Katzenberg, who is running the Biden campaign. About $900,000 Katzenberg has thrown in there. I'll tell you about him in a moment. Seth MacFarlane, the TV guy, $100,000. Netflix CEO Reed Hastings, $100,000. Marcy Carsey, producer in Hollywood, $100,000. Sybil Robinson Orr, $100,000. Michael Kors, you got the handbags, $50,000. Tory Burch, $50,000. Lin-Manuel Miranda, that's Hamilton, $20,000. Vera Wang, $10,000. Anna Wintour, $10,000. On and on and on and on. So Katzenberg is the big guy, and he is a music mogul. He hangs with Spielberg and very in the Hollywood community, very powerful there. So you have to understand that Hollywood is now 100% progressive. Not all the people in it, but those who run it, all right, are 100% progressive. Now, Joe Biden is the most progressive president in the history of this country. There's nobody even close. Obama would be second, but he's a distant second. Remember, Obama didn't want gay marriage. I mean, a whole bunch of stuff. Yeah, he evolved, but believe me when I tell you, Biden, far and away,
way more than FDR, way more. Biden doesn't really have himself a personal philosophy. He just goes with the wind. And the wind, the power in the progressives comes from Hollywood and New York and Georgetown, D.C. That's where the nexus is. And that's where the money is and the media is. Now, you folks who live outside of those centers, they don't care about you. Now, you would say, well, look, all of these people are very wealthy people. Why do they want socialism? Why do they want this huge nanny state run from D.C., which will dictate everything you do in your life? Why would they want that? They made their money in a capitalistic system. They prospered. And here is the reason. They have so much money, they can't spend it. All right, as long as they live, they can't spend it. So taxing them and all of that, they don't care about that anymore. They're beyond that. They all have private jets. They all have yachts. They live large. And they want a woke, progressive culture because they believe the United States is an evil country and always has been, run by white men who hate minorities. And Trump is the poster boy in their eyes for that. All right? That's what motivates them. Get rid of Trump, get rid of all these fascist MAGA people, marginalized conservatives. Every progressive thing is good. Let the country be run by minorities. The whites had their chance and screwed it up and whatever. Biden's on board with all that. Okay? Diversity, equity, inclusion, all of this stuff. That's what Jeffrey Katzenberg wants. We got his picture. Let's throw it up there again. So this guy, he's super powerful. If you're an actor or a musician and you're trying to work in Hollywood and he doesn't like you, you're not working. You're not working. Believe me, he makes one phone call, you're done. That's how powerful this man is. And he's given millions and millions of dollars to progressive causes. This isn't a populist movement. The progressive movement is not populist. It's centered, all right, in the very, very wealthy precincts that control the information and entertainment flow. So very important for you to know that. Now, Donald Trump did pretty well in the first quarter, but not nearly as well as Biden. Trump raised $35 million, big number, okay? Again, it goes to his political action committee. And remember, a lot of this money can be used for other purposes. Trump pays his legal bills out of donated money. Biden's going to have a lot of legal bills down the road, mark my words, and he'll do the same thing. Ron DeSantis picked up $20 million. DeSantis' campaign is not doing well right now. I'll get to that in a moment. You know, it was a big surprise is Tim Scott, the senator from South Carolina who announced he's running for president. He's doing very well. He raised about $20 million. All right. Pence, he didn't raise anything. Nikki Haley raised about $5 million. But Scott, that surprised me. I'm looking at that number and going, you know, that's an impressive number. Që ka bërë një analizë mënyrës se si ka lindur tingujt dhe fjalët e gjuhës shqipe dhe se si alfabeti i gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynje i blindi, ja tango, edhe sot se në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e vajkushit, e kishtë të zanë trau arit. Gjykata e apelit e Senës, gjyqin gusht shtator 1120, ka bërë analizën e aktivitetit të Avni Rustemit dhe ka rritur në këtë përfundim. Në shtetet si shqiptar, Avni Rustemi shpallet i papajshëm presje, do me thënë jo vrasës. Njena e veshi me qashaf e kaloj. U vesh me qashaf si grumi së mpezën dhe doli? Kanë kena ata arkapijet që i thënë. Trimër. Problemi tjetër nga fushata amerikane është ajo që, ma tha Bill O'Reilly, po përdoret
inteligenca artificiale, që ka krijuar një problem pak në Amerikë, edhe në fushatën elektorale. DeSantis, kandidati për president, guvernatori i Floridës, jo vetë personalisht, por një nga Super PAC, jo thashtë çfarë është Super PAC, ka përgatitur një advertisement, shqip publicitet, reklam, një spot, po e theme më shqip, duke goditur fort guvernatorën e Iowës, shtet në Midwest, shtet konservator, ku kam pasur mundësinë të studioj një vit për televizion dhe e njoh, sepse ajo mbështet DeSantisin. Tek spoti, një deklarat e Trumpit në media, e cila me titra ishin fjalët e tij, është përdorur zëri përmes inteligjencës artificiale dhe duke tërësisht si ku flet Trump. Ta ndjekim advertising në spotin. Pra si shikoni tek spoti, një dëgjues i zakonshëm nuk arrin ta kuptojë që ky nuk është Trumpi real. Dhe Bill O'Reilly thotë që komiteti kombëtar i zgjedhjeve duhet ndërhyjë. Por në fakt është emëruar një anonim i cili nuk bën asgjë, nuk është njeriu zgjedhur, janë nga ata njerëz që siç thot Bill O'Reilly, kanë nga një limuzinë që dalin shëtisin në Washington, kanë rrogat majme, por nuk realizojnë, nuk bëjnë detyrën e tyre. Në qoftë se inteligjenca artificiale do të hapet me përmasa të tjera, do të jetë e frikshme, sepse nuk do të kuptosh dot realitetin nga ajo fucka. Pra, në gojën e Bidenit mund të futet lloj fjale dhe ai votuesi i rëndop me nivel të ulët arsimor nuk mund të bëjë dot dallimin. Duhet ndërhyrë sa më shpejt. Shembulli i reklamës e tregoi qartë. Intelligence and politics. This is a fascinating story. So in Iowa, Ron DeSantis' super PAC put out a TV ad. They did this after Donald Trump criticized Governor Kim Reynolds. But in the ad, as you will hear in a moment, they had Trump's voice, but it wasn't Trump's voice. Okay, let's listen to the ad. Governor Kim Reynolds is a conservative champion, Bill, and stands up for Iowans every day. So why is Donald Trump attacking her? I opened up the governor position for Kim Reynolds, in which she fell behind. I endorsed her, did big rallies, and she won. Now she wants to remain neutral. I don't invite her to events. Trump should fight Democrats, not Republicans. What happened to Donald Trump? Never Back Down is responsible for the content of this advertising. All right, so that was not Trump's voice. That was artificial intelligence inserting. Deceptive. Now, they took the quote from something Trump had put on the internet. So the quote was accurate, but without a lot of context, okay? But this is wrong. This is wrong, and it bothers me a lot. So this ad began running today. And it should be pulled immediately by Governor DeSantis. You don't let your political action committee deceive the folks. It's just absolutely off the chart. Now, I want to watch this and see if DeSantis does the right thing. Here's the importance of it. The American people are now barraged with propaganda. Many of us don't know what to believe. If you're going to allow AI, artificial intelligence, to insert quotes and indicate that that's a quote actually spoken, that's a lie. It's a lie. All right, in addition to being deceitful. Now, the government could stop this immediately. So the head of the Federal Election Committee is a guy named Alan Dickerson, okay? And he is a Biden guy. That means he does absolutely nothing. Nothing. There's not one thing that I can see that this guy has ever done as the chair of the Federal Election Commission. Nothing. He's like Buttigieg. He's like Mayorkas. He sits there, gets a limo to drive him around D.C., and does nothing. He could say tomorrow, no more of that. Okay? Because the FEC, Federal Election Commission, is oversight to make sure
our elections are honest. And you can see what a great job they've been doing the last 8 years, right? But where in Europe are you? Where exactly? Albania, Tirana. Okay, you're in Tirana. Okay, very good. So I got 15 minutes. Fire away whenever you're ready. Yeah, I'm ready. General Patton wanted to fight Stalin and the Soviets after Germany was defeated, and he had a pretty good vision of what was going to happen with Stalin, who came in and obviously ruled Eastern Europe for decades. And Patton knew that was going to happen, but Truman, at that point, they didn't want to fight anymore. The USA was pretty much had to deal with Japan, and so that wasn't going to happen. I can predict with certainty about the media. I can't predict the political nature of this because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, the Democrats win. And I'm sure of that. So that's where we are today. Problemi tjetër që të konservatorët amerikanë është se qëndrimin që duhen të majnë kandidatët e Partisë Republikane me atë që ndodh me politikën e jashtme. Biden është shumë i dobët dhe janë miliarda dollar të hedhura në Ukrainë në një luftë që nuk ka shanse që Ukraina të fitojë me Rusinë. Deri ku do të shkojë çmenduria e miliardave dollar të hedhura, dhe Tucker Carlson, i cili u pushua nga Fox News, ka bërë një tur me kandidatët për president dhe i thot Pence, zëvendës presidenti, ka që shqetësuar që në kërkeshti për Ukrainën, një vend që shumica amerikanëve nuk e tregojnë dot, nuk e gjejnë dot në hartë se ku është, dhe nuk e shqetësuar fare për realitetin amerikan, për inflacionin e madh, për vrasjet në për rrugë, sepse në këto 2 vjet e gjysmë, nuk kanë ndodhur thuajse asgjë të kalçën pozitive nga kjo administratë. Dhe në qytetet ku kontrollohet nga të majtët, krimi është në rritje, vjedhjet gjithashtu, korrupsioni gjigant. Të gjithë kandidatët për president nga republikanët, kur vjen problemi tek Ukraina, janë të drojtur sepse si të kthehet, çfarë do të thonë? I vetmi ishte DeSantis që nuk është problemi ynë. Ukrainës është problemi ynë. Por kjo nuk i pëlqen qendrave kontrollit të pushtetit në Washington, ajo që quhet kompleksi ushtarak industrial, ata që marrin përfitimet reale nga këto miliarda dollar që shkojnë atje. Duket sikur ka rënë vëmendja ndaj Ballkanit. Ideja që Open Balkans po i hap crown procesit Berlinit, tregon shenja të mira për ne. Ambasadori Bolton, kur e pyeta që çfarë shikon tek Open Balkans dhe tek procesi Berlinit, do të them që unë nuk kam besuar asgjë tek procesi Berlinit kur kam qenë këshilltar i sigurisë kombëtare, edhe sot nuk besoj se procesi i Berlinit do të prodhojë në rezultat, ose siç më tha ai, procesi i Berlinit do të prodhojë aq rezultate sa prodhoi procesi i Minskut për Ukrainën. 0. Dhe kam iden nga intervista me zotin Bolton, ambasadorin, që amerikanët janë distancuar, sidomos administrata e Bidenit, shpresojmë në administratë republikane që të rikthehet vëmendja dhe lënia e çështjes shqiptare tek Macron i Francës, por dhe tek gjermanët, tregon që kushtet e favorizimit të çështjes shqiptare nga amerikanët janë minimizuar. Megjithatë, në Kongresin Amerikan ka pasur një hearing dhe Escobar, i cili është në largesë duke hikur, pretendon për një post ambasadori, nuk është e rastësishme. Motra e tij është kongreswoman nga Texasi, është nga unë kam dhënë të jap edhe një herë kur ajo është thuajse histerike në fjalimet e saj, agresive, derisa dhe u arrestua për mosbindje civile në Washington dhe një herë. So that mamas can provide for those babies.
And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and we can't save every life, but my God, shouldn't we try? America, we hear you, and today in the House, we are taking the action you are demanding. Take note of who is with you and who is the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to child care so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and women. Dhe ky person që nuk e ka thënë kur që është pjesë e establishmentit demokrat atyre të politikës të madhe, ndaj dhe qëndrimet e tij nuk janë fair si diplomat. Ai shpreson për një post ambasadori. Megjithatë, u mundua të justifikonte këtë kalim nga Open Balkans te procesi i Berlinit me një lloj gjuhë diplomatike dhe pa kuptim i dha vlerësim pozitiv Ramës tek drafti i pakërkuar për zgjidhjen e asociacioneve serbe në veri të Kosovës.